Dhe në këtë moment është prioritet të bëjmë gjithë çka është e mundur për mes asaj që janë mekanizma që janë të qasshëm për të mbrojtur interesin e atyre që para se gjithash kanë votuar për listën serbe, pra para se gjithash pjesëtarët e popullit serb në Kosovë dhe natyrisht të ndihmojmë që problemet në Kosovë të zgjidhen se paku problemet që nuk kërkojnë ndonjë politikë të lartë dhe problemet që kanë të bëjnë pikërisht me funksionimin e përditshëm të qytetarëve të Kosovës. Por, çështje mbi çështje, dhe zoti Kurti thot nëse do të jetë kryeministër, pra që nuk do të bëj koalicion me listën serbe, por do të jetë një ministër që do ta propozonte lista serbe. Si mund të shkoj kjo ide? Pra, jo partner koalicioni, por një minister të jetë nga Partia Serbe. Duhet të kthehem mbrapa kur janë shpallur rezultatet preliminare dhe deri më sot. Nëse shihni një renditje të deklaratave dhe të qëndrimeve dhe atë që kemi thënë dhe unë kam folur për atë që ne nuk kemi farë ndryshimi. Ajo që është esencë dhe realitet është që kushtetuta e Kosovës, pra në 95 është i qartë në këtë aspekt dhe kushdo që tenton ta interpretoj kështu apo ashtu, mendoj që esenca ishte ta quajmë kështu sundimi i drejtësisë dhe ligjit, ajo që është edhe normale. Pse të kemi zgjedhje nëse dikush ka të drejtë që në vend duaj të përcaktoj dhe të zgjedh kush do të jetë pjesë e institucioneve? Atëherë nuk do të kishim nevojë për zgjedhje. Dhe sërish duhet të kthehem edhe në atë që thash në fillim. Është fakt që ne nuk jemi ata që e përbëjmë qeverinë dhe nuk jam i mandatuar. Pra, kemi dëgjuar atë që ka thënë zoti Kurti, por këtu në aspektin ligjor është parashikuar që ai që do të jetë i mandatuar për kryeministër ka detyrim të bisedojë me të gjitha partitë politike që kanë hyrë në parlamentin e Kosovës dhe në këtë aspekt nuk e kam kuptuar atë për çka ka folur Kurti që ai nuk do të flasë me listën serbe sepse nuk është përzgjedhje nëse ju e doni apo jo dikën në politikë nuk ka dashuri dhe nëse i ndani qëndrimit me dike apo jo, por është detyrim ligjor dhe nga nga tjetër thoni do një të aplikoni ligjin dhe sundimin e ligjit në Kosovë. Të thot, fillimisht pritmi të keni takim të thras. Ne duam të jem të respektuar dhe të trajtuar asisoj që populli serb në Kosovë, që populli serb pra në Kosovë i ka përzjedhë në mënyrë të qartë me shumicë absolute përfaqësuesve dhe kjo duhet të respektuar pa marë parasysh ka mendoni për atë parti politike në aspekte qëndrimeve politike ju keni detyrim të respektoni dhe ne kërkojmë respektimin e asaj që është rezultati këtyre zgjedhjeve. Ne nuk mund të zgjedhim përfaqësuesit shqiptar dhe kur s'kemi mundur të bëjmë të dhe absolutisht do të ishte absurde të themi ne nuk duam të bisedojmë me Kurtin edhe pse është fituesi zgjedhjeve. Kjo nuk është mënyrë zgjidhje se probleme veçmas nëse thoni që të keni dialog me serbët e Kosovës. Keni shkuar në djenë e Beograd dhe edhe jo dhe të tjere, politikanët e tjere kanë pasur takim me Marko Gjuricin. Për çka është biseduar në këtë takim? Nëse lista serbe ka të them mentimin, qëndrimin e vetë, apo gjithë shka duhet të shkoj për mes Beogradit. Mendoj që fillimisht kjo qasje dhe kjo fjali është e gabuashme që çdo gjë duhet të shkojë përmes Beogradit. Ne me Beogradin kemi një bashkëpunim të plotë dhe në esencë çdo gjë bëjmë në marrëveshje dhe në koordinim. Natyrisht edhe juve dhe të gjithë ata që sonë të nashikojnë, duha të apërkojnë një pak, kur sërbet nga veriu i Kosovës dhe edhe bashkëtisë nërkomtara dhe pushtetit të atëhershëm të Prishtinës i kanë thonë që nuk duan të morin pjesë në zgjedhje dhe të jenë pjesë e procesit edhe shqiptare që kanë qenë në pushtet dhe komunitetin nërkomtar kanë thënë, ndoshta do të dëgjoni Beogradin, sepse nëse u kujtohet atëherë, nën kryetari i parë dhe pastaj edhe kryeministri, Vučić ka arë në Mitrovizë, ka thënë,
janë sërbe që është përëndësitë të mirë një pjesë në zgjedhjes. Dhe atëherë kjo s'ka qenë problem. Flas për vitin 2013, në atë moment kur edhe ka filluar dialogu i Brukselit dhe pse sot është problem dhe ç'është tek fundit kontestuese. Nëse ne përgjithësi i flasim për pozitën e popullit serb, me duhet që edhe juve të informoj se ndoshta nuk e dini dhe jam i sigurt madje që edhe dini që Beogradi në nivel mujor, qeveria e Serbisë ndanë paga, pensione për 20.000 euro. Dhe kjo nuk është pak. Pra, a duhet që qeveria Kosovës të ndajë me shumë para. Ne nuk kemi asgjë kundër që ekonomia të zhvillohet, të mos kemi probleme sociale dhe ekonomike dhe nuk du të ishim kundër që Tirana zyrtare, po ashtu të ndihmoj qytetarët e këtushën. Këtë aspekt s'ka asgjë kontestuese. 20.000 paga, 50 milion në vit për mes investimet të ndryshme. Kosovë me gjithatë e ka institucionet e saj. Pajtoa, mirë po njerëzit kërkojnë mënyrën për jetuar dhe kur flasim për këto gjëra, kjo është si kur të thonit do të muhoj njerëzve këte dhe pa afruar alternativ tjetër. Mendoj që kjo është një qasje gabuar, mendoj që duhet të veçojmë gjëra dhe të quaj me emër të vërtet në mes të asaj që është politik dhe që është jetë, jetë rëndom të njerëzve. Pra jetë duhet të jetë para politikës dhe kjo është qëndrim imin dhe këtyre qështje dhe mendoj që një qasje t'il mendoj që kjo fotografi është krijuar në mënyrë të gabueshme kur thoni a mundeni pa Beogradin. Për fat të keq 99% e serbëve në këtë moment nuk mund pa Beogradin sepse Beogradi e ofron atë mundësi i zgjidh problemet e caktuara. Nga ana tjetër nuk kanë lidhje me politikë, por me jetën e njerëzve të rëndom.